Sa i bukur, Po, ishte një ditëlindje surprizë, atë ditë Eltoni më ka surprizuar në çdo kuptim. Do me thënë, në çdo moment ishte, çdo orë ishte nga një surprizë, sa që unë mendoja që do isha unë ajo që do surprizoja më shumë një, duke qenë se jam artiste, duke qenë se jam shumë e ndjeshme, më pëlqen shumë të bëj këto surprizat, jem detajiste, por Eltoni më ka surprizuar vërtet, ishte një ditëlindje surprizë. Dhe në momentin që unë isha përpara tortës, Eltoni pasaj bëri dhe propozimin e tij, që ishte një gjë fantastike, ishte një propozim nga ato të princeshave, mund ta citoj sepse ishte familja ime, ishte familja Eltonit, dhe vërtet ishte një moment shumë emocionus që mbahet mend dhe do jetë kulmi i dashurisë tonë. Le të themi, ky ishte një moment kulminant, më pas erdhën gjërat, ju nuk keni bërë një ceremoni, një dasëm? Jo, po do ta bëjmë. Do ta bëni, e Po keni do në ta plan. bëjmë, po patjetër. Do bëj djali 1 vjeç apo jo? Zakonisht kështu ndodh, nuk e di si keni ju në plan. Do ta bëjmë në një ditë që neve kemi për vjetorin tonë të lidhjes. Që kështu nuk do ta zbulojmë që tani Rudina, por që do bëjmë një dasëm shumë të bukur. Po do të jetë djali që do sjellë unazat apo jo? Tani do ta shikojmë. Do ta shikoni. Pra, pyetja ndryshe mund të ishte herët apo vonë. Do të presim sa të mësoj të eci. Edhe pak, edhe të organizoni këtë ceremoni të bukur, edhe sigurisht të presim në program të na rrëfesh. Mirë, turoj për gjithçka në jetën tënde, Adela, se ne nuk kemi parë këto kohë të fundit, edhe kështu ka ndodhur gjithë këto gjëra, ne kemi qenë për herë të fundit, kam përshtypjen kur ti ke qenë në studio bashkë me vllajën tënd, prima balerinin tjetër të Teatrit Operës dhe Baletit, Angelo Mucollari, një super talent edhe ai, madje atë kam parë kohët e fundit goxha shpesh në skenë, edhe është vërtet djalë shumë i talentuar. Thash ti ke munguar sepse pas ke pasur këto projekte personale. Po patjetër, unë kam pasur gjysmën time siç është Angelo dhe pa diskutim që ai është një super talent, ai vazhdon me kalendarin artistik normalisht të Teatrit Operës dhe Baletit, por që dhe unë së shpejti do t'i bashkohem skenës së teatrit. Do të